Pra, le themi ka një top 10, ka një top 10 moneda shtë cilat gjenë zbatim në 2024, po i kanë fushat e ndara manaj, apo përdoren të gjitha masivisht? Kryesisht tregun e të heq Bitcoinin. Momentin që të gjithë investojnë në Bitcoin dhe korrin, le ta themi, ato fitimet e tyre, fillojnë që të shesin Bitcoin dhe strehojnë tek monedat e tjera të cilët janë këto monedat e vogla ose të top 10 apo pas Bitcoinit, dhe fuqizojnë altcoinet e tjera. Kjo ndos, ky fenomen ndos të zakonisht. Po. Nëse mund të më ndërhyj, don, edhe unë e shoh të ardhmen premtuese të monedës virtuale, sepse ka disa përfitime, edhe për ekonominë tonë, është një mënyrë për të tërhequr investues të huaj, pra është shumë komode, sepse nuk duhet që investuesi huaj të udhtojë në vendin ku investon, mjafton të bëjë një klikim nëpërmjet rrugës virtuale, rrugës elektronike. Kështu që ul kostot shumë, kostot e transakcioneve, ka disa përfitime dhe jo më kot ka këtë përhapje në botë. Përveç rrisjeve në Shqipëri sa e përhapur në Shqipëri sa gjë zbatim. Përveç fjalnajës, disa flasin për 50.000 përdorues, pra pronar të Bitcoinit, se kryesisht Bitcoin tregtohet tek ne, si kudo në vendet e tjera të botës, apo për një nivel 90 milion euro. Edhe më përpara me Kadriun po flisnim, edhe unë gjykoj që nuk është shifra e dur, përpara disa vitesh... Pra, është më pak apo është më shumë? Është më pak. Është me erë për mendimin ti më pak, Kadriun mund të thotë edhe i besoj fjalës ti sepse është për ditë i lidhur me këtë aktivitet, ka edhe, si thua, klientët e tij që i këshillon, por gjykoj që të jetë disa herë më pak në gjykimin tim përpara 2-3 vitesh, sidomos momentin e pandemisë që ndihmoi shumë për hapjen e kriptomonedave, sepse e ke shumë komode, e ke nga shtëpia, nga kompjuteri jot, për të prodhuar shumë e vështirë, sepse do energji të jashtëzakonshme, do një sistem, aparatura shumë të veçanta, por të paktën për të bërë pronar dhe për ta tregtuar e ke të lehtë nëpërmjet sistemeve të caktuara kompjuterike, softuereve. Kështu që gjykoj se në 2020, në 2021-shin ishim ke niveli 18-20 milion eurove apo diçka më shumë dollarëve si vlerë e fermave, se kështu quhen këto, që prodhojnë moneda virtuale tek ne dhe i tregtojnë.